Autoriteti mbikëqyrjes financiare po përgatit një projekt ligj të ri për sigurimin e detyrueshëm në sektorin e transportit, i cili synon për afrimin e plotë të legjislacionit shqiptar me standardet e Bashkimit Evropian. Ndryshimet e propozuara pritet të transformojnë jo vetëm mënyrën e funksionimit të tregut, por edhe kostot që qytetarët do të paguajnë për siguracionin e automjeteve. Sipas draftit, ndryshimet më të mëdha do të hyjnë në fuqi vetëm pas antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Vetëm pas antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por miratimi i ligjit shënon nisjen e fazës së fundit të reformimit të tregut vendas të sigurimeve. Një nga ndryshimet lidhet me rritjen e limiteve të përgjegjësisë për sigurimin e detyrueshëm motorik. Aktualisht, kufit maksimal të dëmshpërblimit në Shqipëri janë dukshëm më të ulët krahasuar me standardet evropiane. Projekti ligji parashikon që mbas hyrjes në Bashkimin Evropian, kufiri minimal i përgjegjësisë do të arrijë në 6.45 milionë euro për çdo aksident, pavarësisht numrit të personave të dëmtuar. 1.3 milionë euro për çdo person të dëmtuar. Në krahasim me nivelet aktuale, kjo përbën një rritje shumë të madhe. Sot limiti maksimal për shumicën e mjeteve është 55 milion lek, ndërsa për çdo person të dëmtuar, mbulimi arrin deri në 22 milion lek. Ekspertët e tregut vlerësojnë se një rritje kaq e fortë e mbulimit do të reflektohet drejt për drejt edhe në çmimin e policave të sigurimit. Për të shmangur një rritje të menjëhershme dhe të fortë të kostove për qytetarët, projekt ligji parashikon edhe një fazë të ndërmjetme. Me hyrjen në fuqi të ligjit të ri, limiti i përgjegjësisë për shumicën e automjeteve do të rritet nga 55 milion lek në 75 milion lek, ndërsa kufiri për çdo person të dëmtuar do të rritet në 32 milion lek. Autoriteti mbikëqyrjes financiare pritet të shqyrtojë edhe rritje të tjera graduale mbas vitit 2007, në varësi të zhvillimeve të negociatave dhe përshtatjes së tregut vendas me standardet evropiane. Një ndryshim thelbësor është edhe zgjerimi i mbulimit territorial të sigurimit motorik. Aktualisht sigurimi detyrueshëm mbulon kryesisht dëmet e shkaktuara brenda territorit shqiptar, ndërsa për lëvizjen jashtë vendit kërkohet kartoni jeshil. Pas antarësimit në Bashkimin Evropian, Policia Shqiptare e Sigurimit do të mbulojë automatikisht të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe sistemin e kartonit jeshil, mbi bazën e një primi të vetëm. Kjo do të thotë se drejtuesit shqiptar të mjeteve do të kenë mbulim sigurimi edhe për aksidente të mundshme në vendet evropiane, pa pasur nevojë për kontrata shtesë sigurimi. Megjithatë, ky zgjerim i mbulimit konsiderohet një nga faktorët kryesor i cili do të ndikojë në rritjen e çmimeve të policave. Projekt ligji parashikon gjithashtu ndryshime të rëndësishme në mënyrën e përcaktimit të primeve të sigurimit. Pas hyrjes në BE, kompanitë e sigurimit do të kenë më shumë autonomi për të vendosur çmimet, pa pasur nevojë për miratim paraprak nga autoriteti mbikëqyrjes financiare. Sistemi shqiptar pritet të afrohet modeleve evropiane, ku drejtuesi korrekt përfitojnë ulje të ndjeshme të primit, ndërsa drejtuesit me histori aksidentesh do të paguajnë më shumë. Megjithatë, është ende e errët për të bërë projekcione të sakta. Krahasimi me vendet e Bashkimit Evropian na jep një ide të qartë për drejtimin se ku mund të lëvizin çmimet. Në Itali, sigurimi TPL kushton mesatarisht nga 350 deri në 600 euro në vit, ndërsa për drejtuesit e rinj, çmimi mund të kalojë edhe 1000 euro. Në Gjermani, kostot mesatare variojnë nga 260 deri në 350 euro, ndërsa në Francë dhe Austri, çmimet janë edhe më të larta. Ekspertët vlerësojnë se Shqipëria nuk do të arrijë menjëherë në këto nivele, por gradualisht tregu do të orientohet drejt një sistemi më të sofistikuar dhe më të kushtueshëm. Sigurimi detyrueshëm motorik mbetet produkti dominues i tregut shqiptar të sigurimeve dhe përbën rreth 69% të primeve të sigurimeve jo jetë. Pikërisht për këtë arsye, çdo ndryshim në këtë sektor ka ndikim të drejtë për drejtë si tek qytetarët, ashtu edhe tek vetë kompanitë e sigurimit. Reforma e re synon të rrisë mbrojtjen e qytetarëve, të forcojë stabilitetin financiar të tregut dhe të harmonizojë Shqipërinë me standardet evropiane.